Shikues të nderuar, kemi nisur transmetimin e emisionit Diagnozë, emisioni I cili dedikohet shëndetit dhe vjen çdo të shtunë në ekranin e Ora News me të ftuar të ndryshëm, e sigurisht kemi edhe tema të ndryshme, të cilat vinë në ndihmë të shikuesve tanë për të patur një shëndet sa më të mirë. Në këtë të shtunë unë kam zgjedhur të flasim për një tjetër problematik, do të flasim për tumoret e fshikëzës së urinës. Unë kam të ftuar në studio Dr.Gjergji Karamitri. Faleminderit doktor që keni pranuar ftesën, kirurg urolog në shërbimin e urologjisë në QSUT. Doktor, do të nisim me njëherë bisedën tonë për të folur rreth kësaj sëmundje për simptomat, se si nis kjo sëmundje. Po, tumoret e fshikëzës së urinës janë një patologji mjaft e shpesh që ne hasim mjaft shpesh. Pacientët fillimisht vinë me simptomin kryesor apo më të rëndësishëm që është ai është hematuria. Pra urinimi me gjak ose me ngjyrë të errët. Disa na referojnë që ndalin edhe me koagula gjaku në varësi të agresivitetit të sëmundjes. Pra mund të themi ky është simptoma e parë. Kjo është zakonisht simptoma e parë. Ka raste kur disa referojnë edhe simptoma të dizurisë, urinim më të shpeshtë apo me djegje, por më kryesorja është mund të ngatrohen hematuria. simptomat se jo gjithmonë është tregues një tumori, besoj, kur ka një problematik, një simptom të cilët ju sapo e cekët. Hematuria është një simptom që mund të shfaqet në shumë patologji të tjera, qoftë të fshikëzës së urinës apo të aparatit urinar, por megjithatë kjo është simptoma kryesore në rastet e tumoreve të fshikëzës së urinës. Në raste të veçanta, pacienti mund ketë, nëse sëmundja është agravuar dhe ka përparuar, që do të themi atëherë, pacienti mund ketë edhe dobësi të përgjithshme për shkak të anemisë, pasi ka humbur gjak nga hematuria, mund ketë edhe ndryshime të analizave biokimike, azotemisë, kreatinemisë, nëse tumori ka dhënë një blokim të veshkave, pra të aparatit urinar, nëse ka qenë më I infiltruar, që I themi ne në ureterët në kanalet e urinës. Megjithatë ne gjithmonë fillimisht është hematuria ajo që na jep sinjalin e parë në rastet e tumoreve të fshikëzës së urinës. Në këto raste gjithnjë duhet jemi vigjilent, me një fjalë kur kemi një rast të hematurie, urinimi me gjak, pra që na referon pacienti, gjithnjë ne duhet të kemi parasysh që duhet të përjashtojmë një tumor të fshikëzës urinës. Pra gjithmonë ne duhet kemi parasysh që ta ndjekim hematurinë deri në fund. Doktor, për të vijuar bisedën tonë, do ishte me interes të dinim se në cilat mosha shfaqet më së tepërmi. Atëherë moshat zakonisht, do themi moshat më të zakonshme, ajo fillon që nga mosha 50 vjeç, zakonisht që nga mosha 50 vjeç e deri të 80-tave, zakonisht. Pra është një sëmundje e adultëve, mund të themi. Po, zakonisht moshat e mesme dhe të thyera, që themi ne. Por ne kemi pa tumoret fshikëzës urinës edhe tek më të rinj, duke filluar nga moshat 27-28 vjeç, por janë raste më të pakta. Dhe pikun ajo arrin zakonisht, duke u bazuar edhe në literaturën, rreth moshës 65 vjeç. Por në të gjithë këtë interval nga mosha 50 deri në mbi 80 vjeç, to janë të shpeshta, si në burra ashtu edhe në gra. Unë do thoja, me që jemi këtu, tek kjo që si patologji tumorale është më e shpesh tek burrat, rreth 3 herë më e shpesh tek burrat. Ka një arsye specifike? Do I diskutojmë edhe arsyet duke u bazu tek shkaqet, por thjesht edhe pa pas duke thjesht nga statistikat tek burrat është 3 herë më e shpesh se sa tek gratë. Me qënë se jemi tek statistikat për ta lidhur edhe bisedën tonë, si paraqitet situata në Shqipëri? Atëherë unë do thoja që unë dhe kolegët e mi në eksperiencën tonë të përdiqme kemi vrejt një rritje të rasteve të tumoreve të fshikëzës së urinës. Në qoftë se krahasojmë vetëm këto 15 vitet e fundit në
praktikën tonë kirurgikale, shohim që ka një rritje të konsiderueshme të tumoreve të fshikëzës urinës. Ne shohim që kemi çdo ditë 2-3 raste, 4 në sallën operatore. Sigurisht nuk janë të gjitha rastet të reja, por e shohim që është një patologji që na ndjek këmba këmbës çdo ditë në klinikën, në sallën operatore. Doktor, po cilat janë shkaqet? Atëherë, E kësaj rritje, le të themi. Atëherë, për sa i përket shkaqeve, janë disa që sigurisht do i numërojmë të gjitha, por kryesorja dhe këtu, si në shumë tumoret të tjera, paraqitet duhanpirja. Armiku kryesor. Armiku kryesor. Duhanpirja llogaritet për më të shumtën e rasteve. Në rreth 50% të rasteve tek meshkujt pra është duhanpirja dhe në rreth 35% të rasteve tek femrat i atribuohet duhanpirjes. Pra, këtu do dalim edhe tek ajo pyetja më pashme kur tham që përse burrat kanë më shumë, pra ndofta burrat janë konsumator më të tepërt të duhanit. Në shkaqet e tjera ka disa, ne i themi gjithmonë kur nëse kanë pasur kontakt në industrinë e kimikateve, në industrinë e lëkurave, të hidrokarbureve, të bojrave, e në raste tjera, do me thanë, të ekspozimit me këto lëndë kimikate. Këto janë kryesoret, do me thanë... Mund të themi se është gjenetike? Nuk, si pas statistikave, nuk kemi, nuk referohet si një tregues i tillë, si një tumor që trashëgohet, si të themi, nuk kemi pas në... Dr.Gjergji, si e diagnostikoni këtë problem shëndetësor? Atëherë, diagnostikimi sigurisht është një shkallë dhe ka disa lloj ekzaminimesh. Ne fillojmë që nga ekzaminimet laboratorike, pastaj imazheriket jo invazive dhe ekzaminimet që janë më invazive. Fillimisht ne mund të na paraqitet pacienti që na thot, domethënë me urinimin me gjak me ngjyrë të errët, dhe sigurisht ne kemi disa analiza laboratorike të urinës që duket ngarkesa në urinë apo edhe analizat e gjakut. Pas kësaj kemi bëjmë ekzaminimet imazherike që është sonografia ose ekoja që e quajmë në gjuhën e përditshme më tepër, e cila është një ekzaminim relativisht i mirë për të parë nëse ka ndonjë informacion në fshikëzën e urinës apo jo. Pra shumica e pacientave këto bëjnë të parat që paraqiten tek ne. Ndërkohë, në ekzaminimi më i mirë për diagnostikimin e tumorit të fshikëzës së urinës është cistoskopia. Çfarë është? Atëherë, cistoskopia është ekzaminimi i fshikëzës urinës, por nëpërmjet endoskopisë, nëpërmjet aparatit, ne hyjmë nga kanali i urinës në fshikëzën e urinës dhe e shikojmë direkt me sy të gjithë fshikëzën e urinës, ostiumet ureterale, pra aty ku derdhet urina që vjen nga veshkat, dhe është ekzaminimi më i mirë sepse ne e shikojmë me sytë tonë çfarë duket dhe nuk ka, domethënë, është im të shishëm dhe është im të shishëm, nuk ka asnjë lloj dyshimi, pra nëpërmjet kësaj sqarojmë ka apo nuk ka një tumor. Zakonisht si procedurë, në rastet kur ne kemi pacienta që vinë me një ekzaminim ekografik, sonografik, në të cilën duken qartë disa masa formacione në fshikëzën e urinës, gjithnjë në qoftë se sonografia është bërë sipas kërkesave tona, pra mbasi ka pas një shplarje të fshikëzës së urinës dhe me fshikëzën e urinës e mbushur aq sa të kemi një pamje më të mirë të saj. Nëse ne kemi mjaft të dhëna, domethënë që mund të jetë një tumor në fshikëzën e urinës, atëherë përgatitja e pacientit bëhet njëkohësisht për cistoskopi dhe për ndërhyrjen kirurgjikale. Pra, ne e përgatisim pacientin që kur të marrim në sallën e operacionit, realizojmë edhe cistoskopin, edhe ndërhyrjen kirurgjikale endoskopike. Nëse kemi pacient që janë të shumtë edhe këta që na referojnë për hematuri
të herë pashershme, pra urinim me gjak të herë pashershëm, me fenomenet e tjera të dizurisë, me djegje, me dhimbje në fund barkut e tjera e tjera. Në qoftë se këto janë persistente dhe nuk shohim të dhëna të tjera nëpërmjet ekzaminimeve të tjera, atëherë planifikohet për një cistografi, për një cistoskopi, që thamë që është një ekzaminim që realizohet brenda ditës dhe në një hap tjetër, pastaj nëse gjejmë një tumor, përgatitet në një hap tjetër për ndërhyrjen. Kjo sëmundje ka stade, doktor? Sigurisht, kjo sëmundje kalon nga njëri stad në tjetrin në varësi të agresivitetit të saj. Unë do thoja që stadifikimi bëhet simbas stadifikimit TNM që e quajmë ne, që do të thotë tumor, pra për hapja tumorale, limfonodujt dhe për më qëndron në metastazat, nëse ka dhënë metastaza. Pra, ky është stadifikimi kryesor në të cilin i referohemi tumoreve të fshikëzës urinës. Nga ana tjetër kemi edhe një stadifikim tjetër paralelisht që quhet stadifikimi nga ana histopatologjike, të cilën e ndajmë në varësi të malignitetit në gradën e ulët, të moderuar dhe të lartë të tumorit. Doktor, a mund ta parandalojmë? Parandalimi, sigurisht, unë do thoja, fillon nga atë që kemi mundësi, fillon nga shkaqet. Pra, duke parandalu shkaqet gjithne, me sa duket kalojmë tek ajo përsëri tek ndalimi i duhanpirjes që është kryesorja. Kjo është e para me njanimi i shkaqeve. Ndërkohë edhe ekspozimi, siç thamë, tek lëndët kimike të tjera, të cilat shkaktojnë të varet punonjësit e industrisë kimike e tjera, këta që kanë thjesht duhet të informohen dhe të kenë kontrole periodike më të shpeshta, nëse ata punojnë në këtë lloj profesionesh, kenë kontrole më të shpeshta në mënyrë që të zbulohet më parë tumori dhe të trajtohet më shpejt. Atëherë dalim tek trajtimi. Për të shpëtuar jetë, kanë shpresë këta njerëz? Sigurisht, unë jam mjek dhe ne luftojmë çdo ditë për këtë, për të shtuar qoftë edhe disa ditë jete, kështu që unë them që është bërë një punë e mirë nga studimet e kohëve të fundit dhe nga gjithë ecuria e trajtimit të kësaj sëmundjeve. Ne kemi bërë një punë të mirë e cila e ndihmon që pacienti të ketë një morbiditet sa më të ulët, pra një sëmundshmëri sa më të ulët që të ndjehet më mirë dhe një jetë sa më të gjatë. Duke u bazu tek kjo, pra trajtimi qëndron në stadet e sëmundjes, ne gjithnjë bazohemi në stadet e sëmundjes. Fillimisht, nëse paraqitet një pacient me këto tumore, ne zakonisht bëjmë rezeksionin endoskopik të tumorit. Pra, nëpërmjet kanalit urinës, heqim tumorin dhe i gjithë tumori qohet për biopsi, për ekzaminimin anatomopatologjik. Zakonisht është kjo. Ka raste që ka tumore shumë të mëdha në fshikëzën e urinës dhe kufizohemi vetëm në marrjen e biopsisë, varet se si paraqitet pacienti në fillim. Kështu në stadet e para, trajtimi kryesor është rezeksioni transuretral nëpërmjet uretrës i tumorit. Masa që merret dërgohet në laboratorin anatomopatologjik për të parë gradën e malignitetit dhe për stadifikimin. Në stadifikim që e diskutuam edhe më parë, ka shumë rëndësi sa thellë ka vajtë tumori. Fshikëza urinës zakonisht janë 3 shtresat të fshikëzës urinës dhe ne i referohemi sa thellë ka vajtë tumori për ta stadifikuar. Nëse tumori ka kaluar shtresën epiteliale, epiteliumin tranzicional të fshikëzës urinës, sepse këtu i marrin fillimin shumica e tumoreve, 90% të këtyre janë tumore të uroteliumit të fshikëzës urinës. Nëse ka kaluar në pjesën e muskulit të fshikëzës urinës,
atëherë bëhet fjalë që pacienti do i ndërshtrohet një ndërhyrje tjetër më të madhe, që ne e quajmë cistektomia radikale. Nëse tumori është akoma në stadin deri në uroteliumin e fshikëzës urinës, atëherë ne bëjmë rezeksionin transuretral të fshikëzës urinës dhe vazhdimin me kimioterapi intravezikale në varësi të gradës dhe të stadit. Kimioterapia intravezikale qëndron në instilimin në futje në fshikëzën e urinës, sipas protokolleve që kemi të lëndëve kimioterapeutike. Dhe gjithnjë ndjekja e pacientit ka shumë rëndësi që të bëhet në mënyrë të vazhdueshme me sonografi, pra ekon, por kryesorja më e rëndësishmja është cistoskopia. Ta pacientë që paraqiten me tumoret fshikëzës urinës dhe janë në stade të cilët do mbahen në ndjekja është me cistoskopi. Kjo është shumë e rëndësishme. Zakonisht mbas 3 muajsh, pasi është realizuar rezeksioni transuretral i tumorit, duhet bëjë një cistoskopi, 3 deri në 4 muaj, por kjo ka shumë rëndësi në kontrollin e ecurisë së mundjes. Doktor, unë ju falenderoj për bisedën me vlerë që përcollet për shikuesit e Ora News. Keni sjellë eksperiencën tuaj të çdoditshme, por natyrisht edhe specializime që ju keni kryer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ju jeni në shërbim të pacientëve shqiptar dhe unë ju shpreh mirënjohjen për këtë. Ishte kënaqësi që ju kisha në studio. Faleminderit. Ne do të vijojmë emisionin tonë në Diagnozë me të tjerë të ftuar, vazhdoni të na ndiqni. Sipas Universitetit të Rutgers të New Jersey-t, konsumi një gotë boronice çdo ditë ul me 60% riskun për infeksionin në traktin urinar. Boronica përmban një kimikat të quajtur tanin, e cila mban në kontroll problemin që shkakton bakterien në fshikës. Disa studime sugjerojnë se boronica mund të parandalojë, por nuk mund të trajtojë një infeksion dhe është më efektive te gratë e reja dhe të moshës mesatare. Boronica përmban një substancë e cila pengon bakteret nga fërkimi në muret e fshikëzës. Gjithsesi, njerëzit me probleme kronike të veshkave për çdo hap duhet të marrin parasysh konsultën me mjekun. Komponimet të caktuara të cilat gjenden në boronicën e kuqe parandalojnë bakteriet për të arritur deri në muret e uretrës dhe shkaktimin e infeksionit. Lëngu i boronicës së kuqe ka efekte antibiotiku. Duhet të konsumoni lëng boronice të kuqe pa sheqer, mund ta përzjeni me lëng molle. Parandalimi i infeksioneve të traktit urinar. Këto janë disa strategji për të zvogëluar rrezikun e infeksionit në traktin urinar. Pini sa më shumë ujë, evitoni kafeinën, alkoolin, ushqimin pikant, nikotinën, pijet me gaz dhe ëmbëlsuesit artificial, të cilët mund të irritojnë fshikëzën e urinës dhe ta bëjnë akoma më të vështirë për ta shëruar. Përqendroni tek ushqimet të shëndetshme, si karbohidrate me nivel të lartë fibrash dhe yndyrna të shëndetshme. Përdorni avokado apo vaj ulliri që t'ju ndihmojë për tretjen.